Shkodra vazhdon të jetë një nga zonat më të prekura nga COVID-19. Ajo renditet i gjashta pas Tiranës, Fierit, Durrësit, Korçës dhe Vlorës për nga numri i lartë i rasteve pozitive me COVID-19. Si pas të lënave të Institutit të Shëndetit Publik, vetëm gjatë sa jave në Shkodër janë konfirmuar 181 raste të reja. Ndërkohë, numri i rasteve aktive me COVID-19 në Shkodër ka arritur në 986. Shefja sektorit epidemiologjik Mjekja Lurata Hysa thosë se situata është në zhvillim dhe se tashmë ka një transmetim komunitar të virusit. Sa i përket situatës epidemiologjike në rrethin e Shkodrës, sigurisht vazhdon të jetë dinamike. Në fakt, kemi një transmetim komunitar dhe rastet paraqiten pothuajse është ka një shpërndarje homogjene sa i përket numrit të pozitivitetit. Me shtimin e rasteve të infektimit me COVID-19 gjatë sa jave, krahas testimeve me tampon, në Shkodër kanë nisur edhe testimet e shpejta të rasteve të dyshuara. Kjo sipas Mjekës Hysa ka shtuar numrin e testimeve duke krijuar një tablo më të qartë të situatës epidemiologjike në rajonin e Shkodrës. Ka një numër të konsiderueshëm të rasteve të suspektuara, të cilët po ekzaminohen nga ana jonë. Ka një fluks të shtuar, për shkak se qytetarët po shohin vetë në shumë komod sa i përket këtyre testave të shpejta. Me gjithë shtimin e rasteve të infektuara me COVID-19 si dhe jetëve të humbura, në rrugë vërehet një shkujdesje qytetarve në zbatimin e masave mbrojtse. Një pjesë i mbajnë maskat formalisht, ndërsa ka raste që persona të infektuar me COVID-19 nuk zbatojnë karantinën. Persona që nuk zbatojnë karantinimin dhe të gjitha ata që ne i denoncojmë tek shërbimi epidemiologjisë, pasi ka shumë raste të cilët i denoncojmë kur pozitivi shëtit në për Shkodër, sigurisht ne ja delegojmë i SHSH-s. Shefja sektorit epidemiologjik në Shkodër, Mjekja Lurata Hysa, thosë se me gjithë rrezikshmërinë e lartë për infektim, punojësit e këtij sektori vazhdojnë çdo ditë punën duke testuar me 10 persona të dyshuar. Rreziku është i lartë, thot ajo, dhe këtë e ka provuar edhe vetë pasi pas 8 muajsh testimesh me gjithë masat mbrojtse, ajo u infektua dhe u detyrua të karantinohet. Ndaj apelon tek qytetarët për kujdes dhe zbatim të masave për parandalimin e përhapjes së virusit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.